Të nderuar kryetar, zonja kryetare, koleg deputet, jemi duke diskutuar dokumentin më të rëndësishëm të vitit, si që është buxheti shtetit. Në fakt, rëndësia duket kysh nga dje me ardhjen e kryeministrit, me batutat që na lëshoi këtu në parlament të zakonshme, por dhe me mënyrën se si procedoni, duke na futur në rend të ditës, aferën e shekullit 2 miliard 100 milion euro të portit të Durrësit, duke shitur 1 milion metër katror tokë dhe duke e futur për një procedur të përshpejtuar për mos ta patur mendje në askush të kaloj si një gjë zakonshme, kur janë shumë para të pa imagjinueshme dhe të pa investuara ndonjëherë. Gjithsesi, këta jeni ju. Dhe ky buxhet, buxheti i vitit 2023, dukshëm dhe qartë është buxheti më antisocial i një dekade qeverisje nga juve si majorancë. Ky draft, veç të tjerash, dëshmon edhe gropat e mëdha financiare të korrupsionit dhe abuzimeve me taksat tona. Këto praktika korruptive po i thithin gjithnjë më shumë djersën e sakrificave shumë vjeçare shqiptarëve përmes një varfërimi të vazhdueshëm të tyre. Ke qeverisja juaj po shpopullon vendin dhe nga viti në vit po largohen gjithnjë më shumë shqiptar drejt Evropës dhe Anglisë. Aplikimi masiv në lotarinë amerikane dhe përsëritja e të njëjtit refren, dua të iki nga Shqipëria, nga çdo i ri, nga çdo e re dhe kushdo tjetër në moshë aktive për punë, është e përditshme. Çfarë bën qeveria? Çfarë bëni ju? Nuk merrni asnjë mas për të evituar sa do pak të hemoragjit pandalshme. Sigurisht, këto janë përsëritje të qëndrimeve tona që ne bëjmë çdo ditë. Por ajo që çudit më shumë është, dhe më duhet ta them këtë, lajthitja e papërgjeshme e kryeministrit dhe qeverisë ndaj varfërimit të thellë të shqiptarëve. Jo pak herë na habit kryeministri, duke na thënë, po s'do isha unë këtu, s'ka kush do t'i bënte punët në këtë vend. Si do të bënit ju pa mua dhe të tjera si këto? Për të qeshur dhe për të qarë, kjo sjellje e tij, broçkulla që vetëm ai mund t'i thotë dhe mund t'i besojë. Kërkon ende t'i hedhë sy shqiptarëve, t'i hedhë hi syve shqiptarëve se faja t'i ka saliu, pavarësisht se ka 10 vjet që po qeverisë si sultan i vërtet. Kanë përvetësuar në llogaritë e tyre bankare dhe jo bankare 430 milion euro të inseratorëve që nuk ekzistojnë dhe nuk janë vënë në punë. 10 milion euro të koncesionarëve të dështimit në shëndetësi, në arsim dhe në infrastrukturën e rrugëve. Miliona euro të blerjes energjisë apo të shitjes së saj me çmim disa herë më të larg nga tregu rajonal. Lek pa fund të abuzuara nga fondet e Bashkimit Evropian për ndërtimin nga tërmeti i 2019-s, por që ende kemi shumë familje që po e kalojnë të tretin dimër në çadrat e emergjencës, apo strehohen në shtëpi me qera të paguara nga vetë ata. Kështu që lista e skandaleve vijon shumë me gjatë për të ardhur tek shifrat alarmante që pasqyron kontrolli i lartë i shtetit, me abuzimet e përvitshme, me buxhetin e shtetit ku gjatë vitit 2022 mendohet se janë keq përdorur rreth 650 milion euro. Të nderuar koleg, trajtimi i buxhetit në kuvendin e Shqipërisë po përsërit praktikat e përvitshme, antiligjore dhe antikushtetuese, për arsyet që lidhen me nëpërkëmbjen e të drejtës për transparencë dhe për konsultim dhe vendimarrje publike. Të pa përfillshme ishin seancat e konsultimeve në grupet e interesit me biznesin. Zero konsultime pati në komisionet përkatëse parlamentare për projektet dhe fondet në sektorët jetik, si që shëndetësia, arsimi, infrastruktura, bujësia, turizmi dhe tjerë. Në qeverisjen e Ramës, këto standardet e shtetit të drejtës nuk zbatohen, pasi kryeministri tani e kemi parë të gjithë, vetë vendosë dhe vetë vullosë. Dhe ja ku jemi, kemi nivelin më kritik të inflacionit, nivelin më kritik të borxhit publik, të papunësisë, të nivelit varfërisë, jemi pa minimum jetik dhe me çmimet më të larta të karburantit dhe të ushqimeve dhe shërbimeve krahasuar me të gjitha vendet e tjera të rajonit. Për ekspertët e ekonomisë, çmimet në muajin tetor janë rritur duke shuar inflacionin në 8.3%, niveli më i lartë i regjistruar që nga 1998. Instituti i Statistikave raporton se në raport me vitin e kaluar, transportet dhe ushqimet janë rritur me 10%.
Por çfarë do të thotë inflacion i rritur në përqindje kaq të lartë? Do të thotë që të shtohet numri familjeve që do të përballojnë krizën me 5 dollarë në ditë. Do të thotë që listës pa paguar të kempit të shtohen edhe disa mijëra të moshuar, të pamundur, të sëmurë, të cilve qeveria u privon edhe ilaçet me rimbursim. Do të thotë që studentëve të rritet dhe më shumë kostoja e studimeve. Në Tiranë, qeraja një banese 1+1 ka rritur në 400 euro, duke përjashtuar tu ujë, drita dhe internet. Para pak ditësh isha me disa të rinj nga fieri. Shpenzimet e universitetit më thanë janë të atilla dhe nuk përballohen dot. Janë duke diskutuar me një firmë kontraktore për të ikur jashtë shtetit. Shumë keqardhje dhe pamundësi për të ndihmuar. Por çdo thot tjetër inflacioni 8% përkthehet në mbylljen e qindra bizneseve në fier dhe kudo në gjithë Shqipërinë. Përkthehet në falimentim të shumë fermerëve dhe blegtorëve. Disa nga kolegët tu janë dëshmitar, edhe të mazhorancës, se si këtë vit si asnjëherë tjetër, ulliri nuk është më simbolika e jetës dhe e shpresës, por e bllokimit dhe e shitjes së tij. Shumë herë e shitjes së vajit nën kosto dhe shumë herë shumë vaj i mbetur stok në shtëpitë e tyre dhe nuk mund të shitet, pasi nuk ka treg. Për të mos folur tu për agrumet, për frutikulturën, sektor që po falimenton nga monopolet e importit, rritjes së çmimeve të inputeve bujqësore dhe mosdhënies së subvencioneve shtetërore. Nga ana tjetër, kemi paketën e mbështetjes sociale e parashikuar nga qeveria që nuk mund të konsiderohet fare duke e krahasuar me rritjen kritike të çmimeve në përgjithësi. Pensionistët, kryefamiljarët, nënat dhe gratë mbeten më të braktisurit, për sa kohë atyre u rritet pensioni në vlerën e 5 apo 6 kafeve në muaj. Për pensionistët, rritja e pensioneve është masa më cinike që mund të ndërmarrë një qeveri. Është një tallje e hapur. Harron kryeministri që i di të gjitha që këta janë kontribuesit më të mëdhenj të një vendi. Ndihma ekonomike, çfarë është? Sa një blerje e thjeshtë në supermarket, asgjë më tepër. Pasojat e krizës së shkaktuar nga qeverisja më antishkiptare do të ndihen afatgjata, sepse ikja e fuqisë punëtore po trondit gjithë sistemin e sigurimeve shoqërore, forcën e konsumit dhe të blerjes, si dhe po bllokon motorin e biznesit, që janë punëtorët që po largohen çdo ditë dhe për këtë jemi të gjithë dëshmitar. Sektori i biznesit edhe në vitin 2023 me sa shikohet do të jetë tabela e qitjes për sistemin e gjobdhënies së qeverisë. Taksat dhe tatimet janë përgatitur për gjoba të majme, për shantazhe që të ndikojnë edhe në zgjedhjet e 14 majit. Biznesi po shpërfillet çdo ditë me arrogancë nga Rama dhe nga qeveria. Në turret e tij para elektorale Rama përsërit refrenin se punë ka, por mungojnë profesionistët. Biznesi nuk mori asnjë përgjigje në fazën paraprake të hartimit të këtij buxheti. Përheqjen e aksizës gazit, asgjë. Të vëshën për makineritë për prodhimin e energjisë rinovueshme, asgjë. Për taksën e pasurisë për ndërmarrjet prodhuese, asgjë. Si dhe përheqjen e taksës 3% për banesat sociale, përsëri asgjë. Sigurisht ishte e pritshme përgjigje arrogante edhe për kërkesën e kahershme të opozitës për heqjen e taksës qarkullimit për karburantet, që ekonomia dhe tregu të marrin pak frym duke ulur çmimin e naftës, që është më i larti në rajonin e Evropës. Ky buxhet nuk jep përgjigje shumë çështjeve jetike të shqiptarëve, dhe kjo duket. Por ai ama i jep drejtim edhe këtë vit, kaq të vështirë, alokimit pa asnjë justifikim ligjor, të 10 miliona eurove të inceratorve nga buxheti i shtetit, të 100 milion euro shpenzime për blerje energjie, fondeve shtesë të pajustifikuara të rrugëve dhe shumë e shumë tendrave që nuk kanë në fokus zgjidhjen e problemeve në shëndetësi, arsim, bujqësi, por vetëm pasurimin e pushtetarëve. Koleg deputet, të paktën ky vit duhet ishte modeli për debatin dhe diskutimet parlamentare në buxhet, për konsultime me ekspertët, pasi dhe situata është tetë e veçantë për shumë arsye që kemi thënë. Por çfarë kemi? Buxheti na vjen edhe këtë vit si një praktikë rutinë pune, a thua se bëhet fjalë për një ratifikim marrëveshje dhe vazhdon rituali maratonës të monologjeve tona, sepse askush as dëgjon dhe jo më të reagoj. Dhe në fund përfundon me një votim qesharak dhe pa kuptim nga ana e mazhorancës. Në përfundim të kësaj fjale, shpreh bindjen se ky buxhet do të jetë faqja e fundit e qeverisë suaj,
e cila do të mbahet mend për bëmat, pasojat më dëmpëruese në gjitha kohërat. Në 12 nëntor, qytetarët shqiptar do të derdhen shesh dhe ju do të kuptoni se jeni një minorancë që keni uzurpuar pushtetin dhe absolutisht po shpopulloni popullsinë. Keni durim dhe do të kuptoni se urganin popullor nuk e ndaloni, do të as ju, as ata që ju ndihmojnë përkohësisht. Faleminderit.